më shumë. A I dëgjoni vetë tima. Shu është tim në vesh të namë, s'do fjallë që thuhet këtë qesh. S'do porime, s'do njëri që delë këtë qesh. Se ta i nga ka frikën ne, a I trembet nga ne. Prandaj dhe vetëm ofendon, prandaj dhe vetëm trillon dhe vetëm shpik kundër nesh. Por ne, këshesh e ka tregu që ky popull e ka vrarë përfundimisht frikën, dhe ky nuk I tutet më kërkujt. Ky popull ka dalë këtu për ta stigmatizuar dhe komatizuar të vend. Dhe ky popull do arri që dorëheqje, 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 dorëheqje. Na ishte shqetësuar Rama se kishin ardhur shqiptarët nga anën mban botës dhe shkryesisht ne ishte shqetësuar se kishin ardhur shqiptarët e Maqedonisë dhe shqiptarët e Kosovës këtu. Po ai duhet ta di që siç u mblodhën në lidhjen e Prizrenit shqiptarët e 5 vilajeteve në Tiranë 2026 do mblidhen shqiptarët e 5 kontinenteve që ta ndërojnë tradhti kombëtare dhe t'i thonë atyre ju është I fundi! Duhet ju themi se kish po organizohemi këtu me 27 shqiptarët do mblidhen përsëri në Firenze sepse ka protest. Edhe me datë 4 përsëri Borgata do jenë këtu. Por përveç kësaj I bëjmë thirrje të gjithë shqiptarëve kudo që janë që ditën e shtunë të jenë përsëri në shesh nga Konispoli deri në Mosh e gjithë Shqipëria duhet të jetë këtu. Përshëndetje të gjithëve. Arsye sepse doja të flisja sot është të bëj një propozim. Ajo që gjithëve ne na bashkon këtu sot është tërheqja e Ramës. Dikush tjetër për grupin që do na përfaqësoj apo për pikat që duhet propozojnë për qeverinë e re mund mos jetë dakord. Prandaj unë do kisha një propozim. Ne të dalim vetëm me një pikë zyrtare. Unë do propozoja që të dalim vetëm me një kërkesë zyrtare, që është tërheqja e Ramës. Në këtë mënyrë sigurojmë bashkimin e gjithëve neve për një qëllim të vetëm, largimin e Ramës. Pikat e tjera që sugjerime që mund të kenë grupe të tjera, organizime apo individ, sugjerime që kemi për strukturën e qeverisë të re, mund t'i diskutojnë 3 ditë pasi Rama ke dhënë njoftimin për tërheqje. Në këtë mënyrë, Shqipëria e re ndërtohet mbi baza demokratike, ku secili t'i jepet mundësia të japi mendimin e tij për si do të qeveriset, bëhet një diskutim publik prej 1, 2, 3 ditësh sa të nevojshme që të gjithë ke nevojë të kenë mundësi të prezantojnë mendimin e tyre dhe vendosim si të vazhdojmë për qeverinë e re. Pra, ajo që ne duhet bashkojmë forcat, mendimin dhe zërin është vetëm një, tërheqje. Kjo është pika jonë zyrtare. Faleminderit.
përgosur gjë dhe unë, edhe unë në ashtu si ti, tak le zjarit kam në gjithë, kur a dreu më thëret, dy e praga dhe të vjetë. Pjeka, gaje ti o bije e mbarë, vesa jam shqiptar, se Shqipëria më të ka një fjalë, në kam bije e më të marë. Gaje ti o burideu, jam sërim së në veu, vetën time se gorit, se të shtu e kam përfisë. Ju më shëndetë jetë të rritë të reja, të një juve, të sakrifikore, do fitojem apo jo? Do fitojem apo jo? Do fitojem apo jo? Atëherë dhe një gjë tjetër dhe e mbyll. Nga diaspora nga me autorizuar nga Zvicra, nga Franca, Gjermania, ju përshëndesim me protesta. Do t'i bëjmë prapë që të dije, ne në qoftë se gjë protest do pësohet, zoti mos e vënd, ne do vazhdojmë me të gjitha forcat tona, me të gjithë aleatët tanë, për të bërë një shtet të vërtet demokratik në Shqipëri. Shpesh nga thonë se nuk ju bashkohen shumë intelektual, sepse intelektualet që nga bashkohen ne duhet flasin edhe në shqip. Kemi këtu një soprano që ka ardhur direkt nga Bordoja për të marrë fjalën.